në jetë reale, dikush që të lëndon i afrohesh? Pse bërtet na i qite vesh? A je edhe kështu në jetë reale? Me një njeri që të lëndon i afrohesh non stop? Shpirti jem. A je kështu në jetë reale? Me një njeri që të lëndon i afrohesh? Apo e bën vetëm këtu? Po ta bësh vetëm këtu, i bie që e bën për prajë, nuk e bën për ndonjë gjë tjetër. Kështu që Eliona, Unë të du shumë. Eliona, a je edhe në jetë reale kështu që ta kuptojmë? A je në jetë reale? Falë, një jetën imagjinore, kush A je në jetë reale që i afrohesh një njeri që i lëndohesh? O Alba, a të bjen Një njeri që të shan. Tu me njerëz bashkë në shtëpi, a të bjen? Në jetë reale. A të bjen? A shoqënohesh me një njeri që të shan të ofendon? Në jetë reale. A dhe me kthy përgjigje. Në jetë reale, a shoqënohesh me një njeri që të lëndon? Mirë e ka thonë Benita. Në jetë reale, a shoqënohesh me një njeri që të lëndon? Ku po t'jek? Në jetë reale, Alba, a përgjigje ti pyetjes shoqënohesh me një njeri që të lëndon? Po ti Alba, po ti. Në jetë reale, a shoqënohesh me një njeri që të lëndon? Shoku jot ka me mbet. Në jetë reale, a shoqënohesh me një njeri që të lëndon? Faleminderit. Në.